din Compto. Riul din Compa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. هذه جاء ما شاء الله والصلاة والسلام على رسول الله. نا لفظات التونة Falemnderimet i drejtojmë Allahu Xhelel Xhelaluhu, i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam për shëndetjet tona arinore të këtij vendi, të morrit i familjes së tij, edhe antarëve, edhe besimtarëve që kanë qenë kohën e atij, po ashtu të sinqertëve që kanë pasur rrugën e atij deri më tash. Ju djem ndokët se moti kemi qef kështu diçka na më organizu këtu. Në komando, sot të bëhë këtë matë, Allah i dashti që i takohemi. Ashtë mirë, insha Allah, nëse na e premton ato punët e tona që po i bëjmë ka njëherë kështu, që i takohemi edhe ma shpeshna me ju, edhe me numër matë madhë, insha Allah. Që të tijo në ashtë i madhë, fshatëve të pashto, ka shumë gjendri, ka shumë lini. Unë jam i bindën se nuk janë vetëm ju që ka jeni të interesumë, dhe si ju ka dhe shumë, shumë numër i madhë që ka jeni të interesumë në të gjuhë një fjallë. Në radha qera, inshallah, me bojmë informimin edhe matë gjonë pak, edhe plus vendin, inshallah, edhe matë gjonë, edhe takohëm i kështu me numër matë gjallë pak. Sante, inshallah, unë të t'i bëjmë disa spjegime shumë shkurta, nuk të t'a zgjasim shumë këtë më abitin e sante t'na, po, edhe ju do t'pytni, qka keni bo men me pyt, diqka, atëherë kur keni thonë ju, po t'kja hoxha kështu, po ata me pyt. Ata sonë, nëse keni të registru me të shënu me dikun, apo të majtë me në men, e bani një pyt. Njëri ju ka njëherë thot, në një vend dikun i duhet hoxha fort për me pyt diqka, po në atë momentin kur anë hoxha i bashat pyt, jesë të dinë se qka pat me pyt. Se, kja është fenomeni njëri ju, kështu janë punët, jo vetëm të ju, të ketë njerëzit a kështu. Kur anë shvet di me pyt, kur anë hoxha arron me pyt, arron qka pat me pyt, kështu me radhë. Po ju më ndoj se jeni shumica juve në gjemë shkollës, ju ma pak këtë problemë du një takim. Unë e disa gjemë për njëf, disa së për njëf, më rëndësi sash. Më rëndësi ashtë na të gjithë, qka po kërkojmë, së bashku, qka po kërkojmë, qka po na duhet me eve. Mësë kemi humbë dhe një sen. Gjemë ju shumë dashur të unë, për ju të regoj një sen. Na jemi të jetu me një bot ku një pun prej neve kriju si jonë, po e lip e ka lip edhe në të kalumen, po e lip një pun po e lip prej neve me bo, po se banëm ne atë ajo met pa bo, po met pa bo ajo pun, met populli jonë jashtë të gjenetit. Me një fjalë popullore të thonën, shkoj populli jonë. Ka të nërë që populli jonë mbaroj. Ajo punë që po duhet me bënë ashtë, rinia jonë t'i kthehet krijusit vetë. Rinia jonë t'i kthehet krijusit vetë. Pse prej fjalijes rinia t'i kthehet krijusit vetë, po tutë njerëzit, piksaj fjalije, po tutë njerëzit, po kanë frikë. Se kështu, ashtë thellë, janë formu bindjet në të kundërtën e të vërtetës, ashtë thellë, kanë hi bindjet në të kundërtën e të vërtetës, sa që me u bojë mirë, po tutë njerëzit. Po tutë njerëzit prej të mirës. Ashtë thellë, ashtë përndar rena, me avkazu njerëzve të vërtetën, po kujtojnë se jetu i rejt. Ashtë thell, ashtë shpërnda të rathia, me nejtë në besë, konsiderojnë i prapametën, me nejtë në besë, me rujtë fjallën, me rujtë e manetën. Ashtë shumë, janë prish në dërgjegjet, me qenë besnik, po të thënë konservativë. Dhe në besniku të i thujnë konservativ, ati që rrinë bes. Asë shumë ashtë katru morali, sa që me qenë i ndershëm,
A i thojnë njeri i hukt. Po i thojnë njeri u të smervesh ki, s'kupton ki. Atë shumë janë, kanë lëviz gjonët prej pjatës së vërtet, sa që gjelës së pastër, si më shofin të mikt në bita, hemen janë ka nuk eshtin ljugën me ongë. Se du të me kone mikt. Kejt njerëzit kanë qef me goj, me qene pastër, por të miktën për e halë. Të miktën për e halë. Ja për shemë. Si mundët, me ardër të ajo, si mundët me qene vërtet, si mundët me qene vërtet që njeri u me goj, thot jo, unë havë vetëm gjellë të pastër. A i realitet hanë të miktë. Si mundët me qene kjo e vërtet? Në Kurani Kerim, a ka gjellë të miktë atë pastër? Në Kurani Kerimi si ushqim shpirtnori njeriut, si ushqim sistematik për ndërtimin e jetës ati, a ushqimi pastër a i miktë? E është ushqimi pastër, fjala Allah, e mirë pra. A këta për hanë ma shumë një revist, të liqët. Po, të rritë, kush pëllën për hanë ma shumë? Revistën për hanë ma shumë. Shka ju shef në dorë, a që si revista, që si enigma, që si revista enigmatike, po i thënë enigma, jo amore, jo që si, me fotografi, palidhje, a që ato janë në përdur, shpërndame ma shumë, a fletushka e cila, përmban në vete ajete dhe hadise. Pra, po hajkën të mikt. A të pëthojnë hanë pastra, më po hanë të mikt. E të ashti. Në rego. A një program fetar ndjekët ma shumë televizor, apo ndjekën programat e mikt? A ka të një cilën këtu në shka sëti shka është e mikt? Fjale e mikt, se për ndryshë e ngonë e mikt, ama se ti për shka përforit, duhen se mësa pjallë tonit din sjanit bet. E kam fjallën për këtë fëmijët e vëgjel. E mikt është ajo për mi e mek, 10 ditë kur të rije haja me njësa hanë shka në një jeshil. Qa janë është e mikt? Ha? Pra, qka po hanë ma shumë? Të miktën për hanë ma shumë. Ta është ti bëjnë një pyjtje na. E pse? Të miktën kur të hajsh i vene, aran hun. Ajo gjua ta se pranon. Fytja ta se pranon. E pse për hanë pra qashtu? Pse janë prish organët. Janë prish organët. Janë prish shqisat. Janë prish organët të cilët janë organe kontroluese rrethasaj. Janë prish ato organët që e korrigjojnë të miktën prej të pamiktës. Ato janë prish. Dashti çati njeriu që i ka dek sistemi nervor deri në mbryl këtu, edhe mos s'ka problem, s'ka mos sistem nervor. Ata ngucën me xhelpon gjithë ditën, senin, anin dhim drej. Pse senin dhim drej? Ka vdek sistemi apo? Edhe tashti ka vdek sistemi ndjeshmërisë për dhembje ndaj Allahut edhe krijuesit edhe pejgamberit edhe të vërtetës edhe të Kuranit edhe të Sunetit, namazit të mirës, të vërtetës, të besnikërisë, kanë vdek ato qeliza. Sistemi qelizor i ndjeshmërisë së këtij sendeve vdiç te njeriu, edhe ai tashti shkat kaloje për sken, ai mendon se ke tash në rregull. Jo, nuk është kështu. Nuk është kështu. Ju me ndonë ndoshta për mu se unë jam regull, po me mështin të analizën, ndoshta jam i smut. E qka budashka pra? Analizë budashka. Budashka analizë. Qëfar analizë pra? Analizë. Si është gjamija jo në sot mrenda? Gjamija jo në sot mrenda, është prast. Ja laborati pra. Ja, që rezultati analizës? Në laboratorinë e analizave. Si janë gjendja gjamijave tona? Gjamijat e tona sot janë zbrasta. Ja pra. A ka në mirë? A pas kanë vdekë që liza? Kanë vdek. Prej ku janë gjamit e tona shprasta sot? Janë prej rinijes të shprasta. Numër një. Si janë rrugët e tona sot pra? Rrugët e tona sot janë jo në regull. Rrugët e tona janë, a janë regull? Nuk janë regull, pra ato duhet të janë në regull. E kush i ujdis, kush i krinë problemin e gjamijes pra? Duhet të rritë me hinta një probleme shëru. Rrugën pra. Duhet, për nga marion a.s. a i nëj sistem rrugor, a i nëj sistemin e rrugve. A i tha, i jekum, wal gjullu se alat të rukat, tha, mjert ju, tha, nëse rrinin rrug, kështu tha, nëse rrinin rrug, e ka fjallën, të papun. Ato than, ma lena buddun ja Rasul Allah, inna ma hije me gjelisunane të haddethu fiha,
Sa, na, ato than, ne nuk kemi qare pa ne në rrug. Sa, ne nuk kemi qare pa ne në rrug. Se tha, ato i kemi takimet e përditshmërijes me të cilën ndërtojmë botën tonë, fitojmë ahiretin, tha, i tha, nëse kështu, a i tha, nëse kështu, pra, ato të tare ka haqka ha. Sa, jip një pra rrugës hakun. Nësi, se kemi qare pa dalë në rrug. Sa, jip një rrugës hakun. A i tha, ato than, qka është haku i rrugës e Rasulullah? Tha, gëdhul basari, wa kafful edha. Tha, haku i rrugës është, mës me bo keq në rrugë, me i mbyllë sint, me i shlu sint para vete kur të hesësh, edhe mës me bo zullum në rrugë. Kaloni, kaloni, këtër ma thellë se qëtë rrugë. Tha, rrugës me adhon hakun, pra sint ullëm para vete, edhe mës me bo zullum, mës me bo keq në rrugë. Shka në sint ullën para vete, mës me shqyqu në derin e huj. Mës me shqyqu në derin e huj, dhe më thonë me shku, derit e vend dipunës për shka ke dalë rrugë dhe me këthi prap. Ja është regulli i jonë. Mbile dherën kejtë, komplet. Mbile dherën sa. Pra gjemë, këto ishi një di fjallë si një himje shumë modeste në lidhje me problematikën tonë sot, pra thamë na. Analizet e tona janë shumë të leta, edhe mërim në tërte formula, tërte konkluza, tërte ajo, tërte ajo rezultati e analizës shumë shpejt. Gjamiat e tona të shprasta për e rinjës. E ta është një moment këtu. Prej cilës rinjë të zbrasta gjamiat tona? Prej qësa rinjë? Në nënvizone këta. Nuk e kemi obligim na. Mi gjetë do tri me i qunë gjami. Do qirë. Që që të janë ato shka du të mi gjetë na. Me fjallë qira ma thjesht halo, ti dush me thonë. Gjamia tona kanë në shprasta pse s'kanë shneun ati mrenda. Kështu dush me thonë pra. Kur më stune ato s'pushkojshin gjamia të trita gje. Dhe gjamia të tona kanë në qenë kanë shprasta pse unë s'pushkojsh në ta. Po shkova unë e rë shoqi jam. Po shkova unë me shoqin tem e rë në dishok të tonë qirë. Këta të bani edhe të bojmë së bashku gjithni edhe ata ma shpejt. Deri sa na të dukemi se po e bojmë këta. Ju gjem të dashur, a dini çka ka edhe problem me një popull kur të prishin shqisat, kur të prishin qelizat, kur të shkatërrohen ato qelizat e që i kuptojnë sendet. Unë s'po them për qelizat e cila janë ninxhin panën, për qelizat e cila i kuptojnë sendet. Në Kumanov, me qenë se një 10 gjem janë që ndjekin rrugën e Allahu xhalla xhelaluhu xhalla. Edhe kërkosh që të rëkosh se ndjek. Ato mujnë me i shkel çdo hap me kambën e vetë, në të vërtetën, në bitë vërtet. Vërtet pas vërtete. Nga populli të Allahu shumë dashur, të populli i vetë shumë përbuzur. A dini pse ju gjem të përbuzum? Se ato një 10 gjem e ndjekin rrugën e Allahut, një 100.000 gjem nuk e ndjekin, e ato 100.000 gjem janë shumë ato 100.000. Janë shumë ato. Ato ka një fjalë, kur ta folë, 100.000 fjalë bëhen. E tashti qka bëhen këto? Ka një guri me qitë bëhen 100.000 gurë. Kështu që, edhe ato që e ndjekin rrugën, mujnë me qenë nga populli, nga rinia populli, të përbuzën, pse po ndjekin të vërtetën. Faktikisht, në popullin tonë, kisend, a shumë prezent. A shumë prezent. Mere vashë sa është prezent të na. Pi gjemve të mirë në popullin tonë tutën prendit. Ju më shkoni palet dikush a gjekush. Baba edhe nana tutën. Me nejtë, se unë foli konkret para juve dhe para ketë masave, folim konkret, se deri sa nuk thojmë konkret, nuk kemi bëgjo. Ka njerëz në popull mrenda, që të një jetën për shembol, të në kohën mirën me një sendë, ja për shembol, në Kumanov, në Rathin, Kumanov, në Rathin, këti njërës në emrën e islamit, e nalin babën tam në esër, edhe i thojnë gjalijet, ku a konë pra omë, për sante dhe me ke kam fjallë, ku a konë gjalijet pra omë, së di, dhe një babë e di, dhe një së di, për këto dhe mësë me di, së prishponi, se këto Allah e di edhe baba jot, edhe a e di në esër, në këtë në regullë. Kire se a i gjalijet e ka kap një grup të keqe, a kap me një grup të keqe, e kusht të dale ke grupa keqe, si që ishme në ngumë dhe e kupin për të folje. Kjo grupa keqe kjo. Këto njerëz, për pjesun, a kanë guzim këto, unë e di që s'kanë frikë të Allahu, po a kanë guzim burave s'paku,
me ardhë qëto e me uquune prej karike e me thanë ti këto gjemë që për ju spjegon diçka rrëth islamit është u dha keqe kjo. A më ne bëjnë këta? Derisa këtë se bëjnë pra si janë sinqerë. A këta kurse ne bëjnë ato? Ato kurse ne bëjnë? Po ato nuk kanë mundësi. Se për qëtë? Ajde, ma shpejt. Kur s'kan me i pas mundësit me bëgë si pun? A s'kan mundësi me mler njëri njëmi ju s'pjegu di shka? Leqë si kan mundësit, o ju të dashur gjemë, ato si kan mend ati. Mend nuk i kan ati. Se kan në program të aktiviteteve të veta, se kan program. Mirë po kan qef, kan ja jet në Kurani Kerim. Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë, ju hibbune e njuhmedu u bima lem një faalu. Kan qef me qenë të lavdruar për punën e pakryje. Kështu ka thonë Allahu në Kurani Kerim. Kan qef të jenë të lavdruar për punën e pakryjëra, për punën e pakryjëra. Ishtë pa po kur gjo me qeni lavdru. E ta shti kështu pra e bojnë ato. Vetë se ne bojnë një punë, thujnë ato, a gjalli jëtë pronë, ku akone, a diti, kire mëra qatë gjallin tanë pak një kachore, në formën e kshilit, në formën e dashamirit, në formën e mësuasit i lajmëron për i ditën, duke i sugjeru ati, që kinëse aj shumë të trishtohet se gjallin një paska morë një fe gjën e egrë, një paska morë me vete, dhe shire qatë gjallin tanë mësëleme që të më shku se ati janë një fe grupe, ati janë një fe sekte, një fe mezhebi, një fe qëtërseni, një fe qëtërkushi janë këtë sende, e, ti lej halkit ti këshire gjallin tanë ruje, e vladin e vetë, se ki e përgjithsi para Allahut për e vladin. Kësi sende, këto qka bojnë ki lafë, qka banë kjo fjallë? Kjo fjallë nuk i lenë të rritë me u bashku në rrugën e Allahut. Kjo fjallë nuk i lenë, kjo mundet me dalë për një gojës hoxës kjo fjallë. Aprin shë po thotaj, po thot, para Allahut ki i përgjithsi për e vlatë, ka po qkon gjalli. Edhe ato, në vend se të dalin, ti thojnë prindit, këshire be qatë babën e ati gjalli që po miret me drogë, ruja gjallin, në vend se të dalin, ti thojnë babës ati prindit ati gjallit, që miret me nëmusëzlëqe, me amoralitet, në e pak me në gjallit, në vend se ti thojnë ati gjallit që miret me hajni, në e me në gjallit, në e me në gjallit, ato gjallit shka rrinë me mëllë e kupin, ti thojnë në e me në pak gjallit. Shka shkon me ndëgju fjallin e Allahut, të kujdes pak ti ka qonë. Kështu janë njerëzit të varfur, kështu njerëzit janë të vobekt. E ju qka dunit bani pra? Ju dunit të adini se nga këto sende, më spari, para se të mësoni në islam, para se të mësoni në islamin, nga këto sende të jeni të çliruar, nga këto sende të jeni të çliruar. Mullaj Kupi, është hoxha i gjemëve të ri, është hoxha i rinjes, është hoxha i fëmijëve, edhe është hoxha i qartë. Është hoxha i qartë, është hoxha i Kurani Kerimit, edhe i sunetit për nga mërë të alesatu selam, hoxha i ijtihadit, i hulumtimit të shkollave juridike islame, edhe aja është qiki që është, edhe qiki që ka thonë që 25 vetë se është. Në anën qeter, ka tash moment disa, unës për i thonë levizje, se është turp qasajmi thonë levizje, se një njeri zbanë levizje, divet zbanë levizje është qeter sakë. Ka disa kime të barit në një livall të madhë. Disa kime të vogla një livall të madhë, të barit një livall të madhë. Allahun duhet me faleminderu që i kanë ndëru me pak dituri. Duhet me faleminderu ato Allahun që i kanë ndëru me pak dituri. Por duhet të lutën Allahut për përmirësim të shpejt. Në këto trevat e tona, kjo grupe njerëzve njifët me emnin selefist. Selefi. Këtë gjem, duhet me ndëru Allahun që ju ka dhonë, i ka ndëru me pak dituri. Duhet me faleminderu Allahun që i ka ndëru me pak dituri. Duhet me u përmirësu sa ma shpejt qeshtin e qarkullimit me atë kashore diturin në popull. Edhe ata prej punve që ka në obligim sa ma shpejt mi bo, e ka në obligim me përmirësu gabimet. Sa ma shpejt mi përmirësu gabimet. Ato gabimet e ative shka janë, bro?
ato gabimet e ative janë një gabim prej gabimeve. Ati ku punon më lejakupi 10 vet mbirinien për me bo diçka, ato të shkojnë të qato njerës shka ka punuaj më 10 vet mbito me bo një sen, me bo njerit mirë, ati me i kalzu se më lejakupi e pat gabim. Ashtë fenomen negativ i si duhet të përmirsohet sa ma shpejt, ato të përmirsohet sa ma shpejt të përmirsohet këtë rrug të alon. A na kemi obligim, nëse unë jam në medrese, nëse jam në shkollat fetare, kur të vi prej shkollës fetare ose në gjimës të shkollës fetare, e kam obligim me pa me një vend ku jetoj unë, a i hoxha i cili përmirsoj me një kohë aq sa mundin atë popull me përmirsu, prej rrethit ai kjo e kalon e andej me vazhdu unë, jo me hin rrethin e ati ku ka punua 25 vite me radhë, në rrethin e ati në medis me hi, bash ative njerëzve me ju kalzu se sa është në regull. Me ju thonë, jo me ju kalzu se, unë me thonë me ju kalzu, dhe me thonë unë si ju kam kalzu, po e para më shetë diçka e shtipu ju kalzon, po me ju spjegu ative, se sa është diçka në regull. Duke ju thonë për shembul, se më dhe kupi mira, ama, akide në ka gabim. Akide, shqip, është besim. Pra besimin e ka të gabushëm. Akide dhe me thonë besim. Më dhe kupi mira, ama akide e ka gabim, dhe me thonë besimin e ka gabim. Me mi dhonë Allahu Gjelle Gjelaluhu në rafsh 1 milion vite jetë me jetu këtu. Rafsh 1 milion vite me jetu këtu jetë me kalu. Që të gjem, prej 1 milion viteve, as njëherë s'kan me marë guximin, as vetë, as shëshni, me më thonë në balë se ti e ke besimin gabim. Inshallah janë 1 miliard me numër kështu. S'kan mundësi asnjëherë me marë gabimin, me ardhë këtu, apo me një ven e me më thanë se ti akiden gabim e kije. S'kan shansë, gabim, zgudzojnë me hinë këtë temë asnjëherë. Unë për ju thamë kështu, jo pitrim njës, zgudzojnë me hinë këtë temë, hiq. A di pëse zgudzojnë? Se qaj shka fol largë prej teje, vërsh pëse po fol largë prej teje se ka me me. Qaj shka po fol largë prej teje, për teje, veç pëse po fol prej larg për te se ka me ven, veç pëse larg po fol, s'ka larg, qartë azi. Besimi jo nash i qartë, besimi jo nash i vum në baza. Ne besojmë Allahun, shkoma, besimi jo nash i ki, si dush me dit kusha besimi më le kupit, mas i ki qef me njuh më le kupin për safërmi, besimi më le kupit ashtë i ki. Amen tu billahi, wa malaiketihi, wa kutubihi, wa rusulihi, واليوم الاخر والبعث بعد الموت حق. Kja është besimi i mëlekupit? Si ta dush që këtë besim më dëgjën muë, si dish dhe një besim qeter, dush me ngu qeter ka. Ama më njëherë dush me ngu qeter ka. Se në unë qeter besim nuk njëf. Allahu një, për nga mërë të Allahut, me lajke të Allahut, libra të Allahut, caktimin e Allahut, rinjallin pas vekjes. Këto i njëf njëf, kja besimi jo. Ama, Me qato meselet gjem të cilet i kanë thonë vetës, unë jam selefi, na jemi selefi, edhe mbahan për një deg të fëkhit islam, të jurisprudencës islame, ku ulemat e mdoj kanë thonë, mendoj unë kështu me këtë argument, edhe qetri djetar ka thonë, mendoj unë kështu me këtë argument, njeni argument i këtive është ispje i zhvillum në anën tonë shumë, qëtëri argument rinë pak pa zhvillu hala, edhe vinë këto pse ke argumenti qëtëra është pa zhvillu në këto vende, kapën për ata pa morë për asisha ka i forta jo, pse ki qëtëri po e thot, këtë po e thomu në këtë qëtëri të kalzoj se lunë jam dikushi, kjo mas është dituri. Qëtëri qohët e merë përsi për me thonë kështu, më le kupi a hoxha mirë, ama bidat, më le kupi, një hoqe bidat. Fjalla bidat, të dishka nashim, bida, do me thonë gjdo gja e re, shqip, bida, gjdo gja e re, do në di pjes, gjdo gja e re në shëriat, edhe gjdo gja e re jo në shëriat, gjdo gja e re në shëriat, është bida, bidat e i, sa është mirë, gjdo gja e re, qka sa është shëriat, s'ka problem, rat mund të me, si ja për shembo, për nga merion, alisatu, siram kur ka spjegu, s'ka pas bong para veti. Që si bong? Për nga marion, kërë spjegoj, sa unë ka rike dhe s'ka pas bong para veti. Kja është bidat që s'kom.
Pejgamberiun ku ka shpjeguar s'ka pas si instrumenti para veti për incizim. Kjo në thece, kjo s'ka, kjo Allah feston si ma zarar heq. Po i ban her, pejgamberiun s'ka shku me tren kur kun. Në kone pejgamberi gjem, nuk ka pas tramvaj. Atëher as s'ka pas trotuar, as semafor. Në kone pejgamberit nuk kanë zer ujë i pibunorit me motor. Po kanë hi njerëzit për guri, poshte kanë zer ujë. Mere vesh një një ka mush mestën e komës, edhe i ka dhon një shenit me pia që bile para për nga meriton ka që. Kështu pra, kjo është i këtaj, kësa i thëjmë na, nuk i thëjmë na kësa i bidat, kësa i thëjmë zhvillim na. A kurse në anën në fe, kush ban diçka taze, kush në gjithë një sen, që sa është e fes, shpik një sen, edhe thot kjo është e islamit, a jo sa është e islamit, kjo është bidat i cili nuk është i dëshirushëm të na. A ka një opi që ti veqemve që thot më lajkupi, a është bidat që edhe ma gjojnë një se një që si unë e kam bo, që si bidat, kam shpik një dishka që ashtu, që ja gërshetu me islamin helbete, më s'pëtojnë me folë dhe një gjarë për kravatën helbete. Sa, kur të aso se ki gjali për kravatën, du të me folë për qërapat më njarë. Du të me folë për qërapat më njarë. Një gjarë tha për nga mërion, këtë kam dohtë kishë pasesë. Ta shtë të më falin, unë jam kështu me juve, si baba juve jam unë, shka i një matri. Pa, a i për nga mërion, ka hezë qërapa, mështu, banë hajvan, a gjena këtë në zetë, dajma, këtë pa qërapa, jetë tu. A gjë edhe kaputës, bo. A gjë s'ka kaputë, a gjë s'ka bunda. Bunda jakne, i ki pa të na që shimina, i ki pa. Ja, unë kam nërë këtu, di fanu dhe të leshta nërë këtë minë shtolla. A gjithë s'kam si sende, a gjithë jetohet me një fustan 5 mark 10 vet. E një majisë, edhe njësë një par sandale, 2 vet kur të prishën, 2 vet qera, një par qera, kështu jetohet, për qatë a gjithë një babi ka 30 fmi. S'ka gajnë, s'ka problem, dë gjëmë një me kujdes, nuk ka problem. Mazora, a gjithë ma let me i rujt 50 gjemë se këtu di. Po për atan për shkopia e gruja, tha, o një ohush, tha, pytet ma këta rapin, tha, shka po do në dima, tha, pite për birë, tha, ka ki e vlat, a ka ki vlazën? A ki vlazën, tha, po, ka. Sa vlazën, tha, nëzë dhe te. E kësaj nanës toni hini në dhe, ku hanë këto nëzë dhe te, tha. Thash, tham na, po thot kjo gruja, ku hani? Tha, kalzaj kësaj gruës, tha, se njoni, për nëzë dhe te, ve i kam pru kësaj gruës me hangër. A që po dalë ndima, thash njoni, për nëzë dhe te, ve ka pru ndima për Saudije. Në dhe unë njoni për atimin zë dëtet dhe i kam pru kësaj plakës me hongër, shti mo kjo plakë ata more vesh ku haune. Ja kështu janë sendet. Njoni tha, për nga marion, ka hes me shkop. Ka hes me shkop. E ta shti aj po hes me shkop për midis Dizeldorfit, për midis Berlinit po hes me shkop. Sa vjeti kjeti? 24 veqar. A pan me kalzun, cëllin qitap. Në cëllin qitap të këti islamit e keni pa për nga merin kër i ka pas në 24 vesë që ka jesë me shkop. A di kështu janë, suneti për nga merin, kështu praktikohet, qka bënjaj për bajuna, po? Omeri, Imad, radiallahu anhu, ka të hesë me një shoshë kretin, kër më rrinë me një vend ati, të hesë të ditë a unalu meri kështu. Unalu me një vend, në vend, unalu kështu. Hajde hesë. Tha i shoshë që ta, pse unale, tha, pse këshirën shmajt? Kur ish pejgamberi gjallë, tha që tu një arë kur ardhëm, tha këshirin shmajt, unal tha dhe këshirin shmajt, apo e praktikoj sunetin e atij. Pik për pike. Ama tash të shiqo, pejgamberi një herë që atia nëllën tha këshirin shmajt, e dhe meri mas 30 viteve unal atia dhe këshirin shmajt. Tash të jo meri mo, kur për ditë se ka po këtë hecë këshirë, kështu se pejgamberi ka këshirin një arë shmajt. Po atëherë, të qaj vendi ati, kështu e suneti pejgamberi të alisatu sëra. A ka dhe një delil, dhe një argument që thot se pejgamberi jonë, Alisatu selam, kër i pa 25 vetë, hesi me shkop? Helbete, a ka? Për nga marion, ka hesi me shkop 64 ditë. O ju, gjem të dashur? Për nga marion, Alisatu selam, ka hesi me shkop njëtën e vetë 64 ditë. Mos 64 ditë, vaj ka vdekë pastaj. Kur kërën këtë ditë? 64 ditë të jetës së fundit ati, masi u këthi prej haqji. Kejtë masi a këthi prej haqji, ka jetu 69 ditë. Edhe 64 ditë për i këtive ditëve ka hes me shkop. E dini aj pëse ka hes me shkop ju gjemë 64 ditët e fundit, pëse aj heci me shkop? Aj heci me shkop se aj 23 vite të jetës ati e bajti në vetë e mrenda në zemër vahjin e Allahut, të cilit vahj këti kuronit
kodrat i than jo se marim. Allahu kodrave ka thona për birrë këta përsi për jo. E po qillave, qeve jo, kodrave jo, rafshit jo, kurkush jo. E, atë vahi që kodrat thani për neve kjo puna sheron për ka e maneti, edhe kodrat edhe qejt ashtu, ka qenë në zemrën e pejgamberit tonë zbritur. 23 vjet ultime dhe lufta, çka mos ai ash ka qenë në fund mirë i lodhën me 63 vjet të jetës atij. Ka 63 vjet në Shkop s'ka. Me 63 vjet të jetës atij 64 ditë ka ecë në Shkop. E tash ai neve kurkun nuk na tha si duni me praktiku sunetin tem. Me Shkop ju gjem të ri Shkopin, rripin shallin për qafe, edhe kur t'u falni, kur t'u falni namaz, kur t'u falni ju ka 24 vjeçar, kur t'u falni, çështu falni ju si me pasra, si fes drithi pi komboj me pasra, do çështu falni. A keni lexu ndonjëherë a ju ka rasti se dia ka të përkthim ship për vetit fizike të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për gjimtirat e atij fizike, si ka qenë ai fizikisht i ndërtuar? Asnjëherë po, inshallah ato të përkthehen ship, janë në librin qartë të shkruar në librin Nurul Yakin. Qartas janë të shkrume fizionomia e ati në librin Sirit Ibn Hisham. Qartas janë të shkrume fizionomia e ati që shka qenë edhe që shka hecaj, që shka hecaj për rrug. Kanë thonë 63 vjet të jetës ati asë një herës ka ndonë që kamba për të qit hapin prej nga dalë se pengamari jo. Kure kanë pa dhe njërit madhë, kanë thonë që ki kanë maj madhë se pengamari jo në alësatu sëra, maj madhë se Rasullullaj. Kure kanë pa qatë matë madhë në Arabijës bashkë, pengamari jo në maj madhë se aj gjithmonë ka qenë. Rekene ka qenë aj shampioni, aj kampioni i 10 milion Arabëve, se Arabët kanë gjithë 10 milion kone pengamari. I 10 milion Arabëve erdhe i tha, Rekene, për Levan, për më urzu, tha, ja Muhammed, çka mendon, tha, si të mërzojsh me të besu? Të besoj, tha, si të mërzojsh, ama. Se kishë rëzohë kërkosh ata kurriq? Tha, po, më njëherë, pa problemiq. Ato, aj mendoj se me pengamerin Allah du të mu kapë, si me muë, cëli për rëzohë. Mirë, po që e për fatë të pengameri, sa është këtë punë të pengameri Allah? Ti dhe me këmë bëhë gjumë janë gjitë atia, po. E shkëmë bëhë të një cëli për, e të në zhugmi, ti pak, aj pak, aj të në të rëzohë, se aj pengamera. Ja, ashtu, ashtë të pelivana të rëndom, da po njoni pak, në dikur njoni, po me qëtë. Pagamberi Allahu Gjellë Gjellë, sa është ashtu? Aja ti jaloj një dorë në qafë kështu, edhe një të konë të ngrejti pitoke, edhe në shloj si nona cullë në gjep, tha, s'ke qartë, tha dhe njëherë, ja, tha, njëherë, tiherë, triherë, gjithë gjithë. E, tha pagamberi unë, gjithmonë ti me mua me boket provë, tha unë gjithmonë kështu e bajnë. U qunë kamaj. Ta ashhedu an la ilaha illa Allah wa ashhedu an Muhammad abduhu wa rasuluh. Rekane e pranë islam. Pra pengamerion, kështu ka qenë, nuk ka qenë. Unë se di, njëheri pa ta pyet disa gjem për shok të pengamerit dhe pengamerin, që shim mendoni në fizëmijën e juve, që shim mendoni, për shembul, që shim mendoni Omerin, që shim mendoni shok të lëku këlla pengamerit, njëoni tha drejt për të kalëzërë, që tha, tha, do si gjitërimat mirë, kështu. Tha, si gjitërimat mirë, dhe me na i thujmë se shkel bubrecin. Ja, shok të pengamerit si shin kështu. Ato s'kanë qenë kështu bubrecin se shkel, ato s'kanë qenë si suj. Unë s'po thëmë tash ato kanë ndo ka ka bubreca me shkel. Po, ju e dini unë shka po thëmë? Apo? Jo, ato e di që shishit. Njoni prej ative s'kish hangër 15 ditë buk. Ndë gjëmë një mirë. Inshallah, lexoni literaturë ju shumë, se nga lexim ju bani musliman të mirë, apo? Nga lexim, me lexim u bani musliman të mirë. Me ndëgjim u bani të mirë, po me lexim shumë të mirë. Ato, njeni nga ato 15 ditë kishon në botë. Ose po thëmë njove shtu ka ndodhë, ato shumë, po unë po thëmë shumë. Edhe kur kalojshin për sokakin Medinë, kafisi jahudive, 15 ditë pa bukë, kur kalojshin, heshin aqë drejt kështu, aqë drejt për rrugë, Allahu këtë hesë me zbritin Kurani Kerim. Ta jahsebuhumul jahiluna agnija emminet të affuf. Jahsebuhumul jahilu agnija emminet të affuf. Ta jahilat jahudit e këto të ishin që të uknaqën bëshka mos pohan që të musliman. Qa që ishtë rëngu me haske 15 diski shongër. A që ishtë rëngu me për suka ke haske të këtë që të shka mos që të musliman të hanë.
Kjo që shetë, sinqire? E ta shte, a i pale që janë ato? Për ata, në haqë kur të shkoni, në haqë kur të shkoni, a gjë në haqë është ligjë që kjo ona me merë shprast kur ta në shenomin, culak kjo. Pika ka merë kjo, pëse është kjo kështu, në qabën, këta me lonë zbrast, qelë. Se ato nejtën 10 vetë në Medine. Arabët e Mekës doj patën po, do si patën po, kur ka hi për e me meri ma 10 vetëve në Mekë këtë ekrar me shok të vetë, ato të Mekës bajshin muhabet, a, kire shti? 10 vetë, të shaj kanë besu ma vishin. Shti kur ti bere këto në Mekë kur ti shti një, këtë dek veç kocit, kocit dhe likur, kështi? I ka re pa e gjenë Medine këto. Kur, isht, kur i qoj për e me meri në kodrat e Mekës ta, qëll një heromat nga gjatha. Qit një veç këton, ato i qit një heromat, kur i parë në Mekë, qka me po, që? Kështu ka qenë puna për ata? Po, po, po. Po muslimoni është muskull. Muslimoni është muskull. E tashti, këtë muskull tash, për shka po e zhvilloj njerëzit shti? Edhe shti po zhvilloj, a keni parë në televizor gjithë në otën? E keni parë 24 në televizor, 24. Për sateliti, numër 24. Gjithë nëtë, me që me peglatë këmishën e vetë, gjithë i rimë dhe në sokak. Qëka përbojnë ato? Muskulaturën, apo? Muskulaturën. E ta shtë indigjëm. Për këndë për e bojnë këto, edhe për këndë e kanë bojnë ato. Ato e banën për Allahun, a këto e bojnë për dreqin. Po këto e bojnë për dreqin, këto e bojnë. A i keni pa ju, që i ka të qështi? Gjithë ditën e lume, e vëshgatë sa këzin ngoj, mi thonë, habë bukë, i ka që vëshgatë. Që ka zbu? Këta, që? Peru i linim. Qërë herë në i thëshmi cevave në fush, linim e vadit, e mësë me ti morë cevat, thëshin du të me shku me rujt linim. Linim e cevave mësë ta morit. Peru i linim. Po edhe gjemve, ju ka hinë ki fesat. Ju ka hinë ki fesat edhe gjemve. E për qëta, putera në pantolle, po dojnë mu tha. Shok, për nga mërë jo një, tha hestika, kështu, hestika. Tha pëse je kështu, të më fanë, pëse je kështu, tha. Zajf, da ja ka, ati aliut. Mere gurin, qitja këti, ti qitja ati. Gurin që ka së madhë kilogram, qitja ati. Ska për shlun të okë, pindorë, ndorë, qitë, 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 njimi herë, njimi ditë. Njimi ditë ka njimi herë, ishpanuali, ishpanuali, për divet. Ati qëtërit e tha, sa shigjeta i ke ati në shpinë ti për në luft, tha, njimi copa. Njimi copa, sa shë regull, ta e cka me mund. Ja dhe një drunin, ati tha, gjuj ati, njimi herë, njimi ditë, tre vetë. Ispanol gjuja, te gjuj, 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 ispanol, të nga e pasta i gjujti, njimi shigjeta me një birë ngulli kejtë. Njimi herë me një vend gjuj kejtë, njimi herë me një vend, ketë me një birë. Kure murë në luftë, ja dha dhejta, si shkopi, tha, a tash jema leti nga rku ma atë herë, tha, jo, tash, tha, pa dhët vetë, si ti mbitë është atë në luftë, ki kri shumë purën e modhë, pjanë miko, tha dhët vetë. A njimi shkopi, a i magari që ashtu nga rku dhe me dronë? A më liftën magari me dronë nga rku? Pa, sa shë kështu? Nuk janë, do të çapo dashka me bëu prap, po dashka më pas si të çelën, po dashka më qeni freskët. Nuk ka para pa Islamin njerëz. Të më falni edhe një herë, nuk ka para pa Islamin si xhamati. 25 veçor, 20 veçor. Ti kuj po të vën marrë, po më thë. Po kështu kanë hes grat. Na falni kështu. Po kishim ku kemi marrë sejdë, kur të bim ruku, kishim mbi shpinat e këmbëve, kur të jemi në tejat në shpinat e durrëve, edhe u kri. Falmi na drejt, na falmi pedant, na falmi drejt falmi edhe u pri me një fjalë edhe marroj puna. Çka ka ajo puna këtu? Çka ka ajo puna këtu? Mëllë e kupi po njën e tash njerëzit po njën. Mëllë e kupi mirë, ama besimin se ka mirë. Se ka akit, besimin se ka mirë. Mëllë e kupi bidat e ka. E unë për jam një disa bidatet mitë. Ta dini bara me ka porreni, ta dini me ka keni punë, ta dini ka keni të ndigju. Disa bidate që i kam shpiku, unë përja vëkaldoj se unë s'kam pëshet, hiq, këtë qeli kam punë. Unë s'kam pëshefta, hiq. Me bo më ullohë, ti mu konë të zbuloj këtë më le kupin të shka. E di që ishtë delti, unë ti kam lënë tavolin, ti i lip nër tavolin. Qështu del një njëri? Ta lënë këta më përmi tavolin, ti e kërkonë në funi. A e bajat ajo punë, s'kam pëshefta, ti më slip nër tavolin, unë e mantep Këtë e në bidatët e mija. Unë shkoj për një hadis me spjegu 10 km në kam, që shtu i smutë, zdu me ditë, heq natën, të në një 12 ditë, një 13, mazdreke, paradreke, pa hangur, pa pi.
Ce bitatët e mija që shë janë? Që është i angra një pleskavis, pi gje? Që ta e në bitatët e mija? Pi gje, është i angra një pleskavis që ti? Pa angrë, të shku di shkua me bo. Që ta e në bitatët e mija? Unë e s'kam bësheta kur gjo. Bitatët e mija janë unë e dërsin e gjumohës e pregaditi 4-8 orë. Që ta e në bitatët e mija? Për dërsin e gjumohës 4-8 orë i baj le dzirë. E ta shti si tjetë që ki bitatë i kesh ka shmirë me arme më kalzuti, ku që që pakoje, be? Sa kjo punë mirë? Unë pitë gjumon të rinë që të në gjumon ka 5 orë në natë. Ka 5 orë, ka 6 orë, ka 5 orë, ka 6 orë në natë. Ma si të bi në qërë. Ditën s'ka vakë. Ma si të bi në qërë, e pregaditit desin e gjumonës në dhëmë teme. Si tjetë që ki bidati, kesh banë me ardhë më gazuti, kush, jo, kjo s'banë kjo. Dhe dush me lonë këta, kjo s'am një. Qëta e në bidatët e mija? E plot do sejnë dhe që shtu dhe bidatët si qito. Halo. Plot do si qito se s'banë minji. Këto fjallë që i folë, unë të ashtë të i thashtë kështu, i thashtë që ju ta keni brumë nga të vete, e për kësi fjallë që po qarkullojnë tash, se më le e kupi, shtu më le e kupi, ashtu ta dini, t'jemi në rafsh, t'jemi në rafsh, ta dim shka po bojmë, t'jemi në rafsh, t'jemi qartë, t'jemi. Unë jam qaj shka jam. Jam njeri shërptor, ashtë ma shumë, ashtë ma pak. Jam njeri shërptor. Unë i shërbej Allahut në përmet diturive që i kam. Kështu i shërbej, jam shërptor. Jo rrugës, hala se kemi bom i pëshin, po. Jam shërptor. Kush ka dëshirë me ndëgju? Kush ka dëshirë me ndëgju? Për ato njerëz jemi shërptor, kush ka dëshirë me ndëgju? Unë nuk jam njeri dhomave që ndërtoj një dhomë për mua të spjegoj unë atit temën diçka. Nuk jam ashtu. Unë kam dëgju se ka do vllaznit tonë, ka një dhomë këtu në Kumanov me spjegu, edhe ju spjegojnë ative gjemve që ju kemi spjegu një 25 vetë islamit. Tash nëse më dëgjoni rept këtu edhe drejt, kjo mos e ka kuptimin, mos shkoni mirë me ngupi kërkuj, kërkuj dëgjoni vetëm prej meje. Ju prej kejve në dëgjoni, ka të duni shkoni. Ka të duni shkoni prej kejve në dëgjoni. Ama neve muslimanëve së bashku, po na kushtojnë këto fesende. Po na kushtojnë. Njeri nga këto hoxha Allahu të thotë, paska thon se kësa kam dëgjuar vet, paska thon në dvenë mulla e kupit na kallzoje neve se sa e ka ai me vënë s'ka. Tash unë më shkum ju kallzu dove sa e ka me vënë se kam. E ku mi shkum mi kallzu? Shkam e kallzu. Vënë mulla e kupit neve na kallzoje. Si cëllon diçka dalë dilli me nga mulla e kupit mas lulës dillit me as ka po shkore lulë aty. As maketon as maketon. Na kemi kallzu. Unë jam hoxh Slupçan. Kam kallzu qartë Slupçan jam hoxh. Kemi fol është në qizu kejt, është me këdanë shka kemi zbjegu. Edhe për këto sende, unë nuk hargjoj shumë ko, se e kam hargju shumë ko në dëritash për kësi sende, e kam hargju dëritash, e kemi krina. Unë kam thonë, ato gjemë që me këto sende i lidhin edhe humbin ko, ato re të shkojnë të ndërtojnë dë gjemë prej rrugës, që ka s'ka pas punaj me islamin asnehare, ato t'i kapin. Jo ko e përdo një hoqë 20 vetën e venë qetre, ati i kalzon se se pa filoni me venë, jo kështu. Këtë lojna po luën në rathin, po luën në popull, kam dëshiren që ju mos tjeni njërës që ju luhat si cëla frim. Ka thonë, el muslimu lejse rishetun fi me hebbir rih. Muslimoni nuk gudzon me qenë deg në e pëmës në frim. Kja është definicion në landën e besimit. Landën e besimit mirët me kësimit definicione. El muslimu leje gjuzu e njës mahali në fësihi e një kuën e rishët të në fime habir rih. Muslimoni zgudzon me e leju vetë vetës që të jetë deg në e pëmës në frim. Që ka dhe me thonë deg e pëmës në frim? Era, e lohat këndej. Veri, e lohat këndej. A i muslimoni shfar e du të me qenë, pro? A i du të me qenë se a i është ti, la ti. A i mbanë dishka. A lohat frima ata? Apse a i mbanë dishka. Muslimoni në mbikëm të ati du të me qendru një sem që nuk leviz. Ajo ka emrin besim. Për nga Mariju në tha për Ebu Bakrin, ja, o ju shok, ju tha, aj, ma se baka kum Ebu Bakrin hadha, bi kethrat i salatin, wala sijemin, walakin bi shejin wakara fi kalbi, tha Ebu Bakri, nuk ja ka kalu ju dhe tha me shumë namaz dhe me shumë zeqat dhe me shumë sadak, ma shumë se ju, tha e si ja kalu ju me këta, i tha në to, e me qka i na i kalu i neve, pra që ka që mirë, tha bi shejin wakara fi kalbi, tha me një send, që i ka ra thell në zemrën e ti. Tha me këta e fka kalu, me një sen që i ka bin, ka shlu rëj thell në zemrën e ti. Kush lishon në zemrë rëj përveç besimin që tërkush?
Asnjëherë, si ti shojnë që radhjonat bra, që radhjonat si ti shojnë rroj, besimi i ka ngrenjt rrojt prej ati. Tha besimi në Allahun edhe dashuria ndaj ati, tha kanë lishu rroj atë shpallë të ki, e ju kaloja juve me këto sende. Çka ka kalua, çka ka bonqi? Shtu, Ebu Bakri, Omeri, njëherë, një gruës në qështë Medinës, gjitërim kështu, një gruë e palevishme në qështë Medinës, Ebu Bakri ja pa pas fshin asaj gruës shtëpijë ndaj, ma 75 veçare e paralizume, ja ka fshin shpijën për ditë në sabaherët para sabajt, edhe ja ka maru me hongur për gjithë ditën, edhe ka dalë në punë të veta. Edhe ta shtikejt Medinja, e kanë morë vashtë Ebu Bakri kësaj gruës 75 veçare, për i shërben kështu, për ja regullon punë para se me dalë namaz sabajt për gjithë ditën. Një ditë e bojë Omeri pa bo menë, se të shkoj unë që tu të kapërcej, të e gruja të plakat, t'ja kriju në punë kur të vejnë e ki, t'ja kaloj një ditë e t'a gjojët bitisme. Harët i shurifi, tu i ndere, bu bëkri të dollë. Po, ki tu i ndere, tha, bu bëkri të dollë. I kishkrija i punë. Tha, se ka thonaj el jome, in se baktu e ba bëkri, in se baktu hu. Tha, sot, si t'ja kaloj e ba bëkri, ta sot dhe t'ja kaloj, kështu tha. Kur ka shkute dhera i pudele, në shkri punë. Kështu pra, se në të mirën e ke zorë me zonë, apo? A që është për dit i vërtet, e ke vështirë me ta. A ti mundësh me që një dit i vërtet, një dit jo i vërtet? E ti si t'jesh një dit i vërtet, një dit jo i vërtet, a i vërtet janë dit i vërtet. E a i ta shkonë, pra. A i ta kalonë, se edhe gjë edhe sot i vërtet. Pra ta, kam një lutje. Te ju. Se ju nuk jeni ato ai xhamati që më dëgjon mua në xhamite unë atje. 99% të derseve të ligjëratave që i bajnë xhamiton unë, i bajnë për njerëz që nuk janë xhamin. 99% të fjalëve për ato njerëz që nuk janë xhamin. Po kjo është realitet, unë këta se mshej. As nuk lavdrohem, as nuk rënohem, as nuk nënshmohem me këta. Kjo është ashtu. Po mos qëtë e inqizume, po mos qëtë inqizimi, unë duhet me ndru me duhet mos taktikën e dersit. Se kuj duhet mi folë në gjami? A ki hindën e arë me dhonë mësim në klasë? A të kara rasti me hindë klasë me dhonë mësim që isha në klasë? Në klasë është, kështu më tha një prej vlasnive tonë në katonë, a gjo, u knaqët tha ju, kështu më tha, u knaqët tha ju. Po pse? Po gjallarët tha, u knaqët tha, na mësus tha, urepëm. Këtë në lupak një moment. E mëson të qikën të eme të shkolla 7 vjeqare klasa parë, tha po. Ato qërë, tha të shfare i ke? Tha kejtë ka 7 vjetë. A kjo adhë me pa klasën të eme? Në gjami, shka japë si mune. Unë ta ka pëqu qikën me më mësu ti 7 vjeqare, ti ma ki që babën 75 vjetë me të mësu unë. A ki pa në zanë sa të mi, unë e shfarë problemi kam, a ki pa. Pin 7 vjetë në gjami, terin 80. Kejt mosha ti kejnë klasë me i mësu. Qëfar mësimi atë ju shkronë? Qëfar koncepti ashe, koncepti mësimi të jamaj? Shumë punë e ronë ashe. E pra, pak për ati, e shumë për përjashta. Për përjashta, kaseta ka hesë në përdu njo. Shumë për përjashta. Që ti kape, ato krenat si ju shka janë. Kjo e që limi jem. Që dirë se ti kape, ato krenat si ju. E ju sonë të i një kitë njajt. Tu për afërsisht. Jo bash njajt, ama për afërsisht. Krejt njajt, këtu ka të fillorës shkollës mes me dhe gjimnazit edhe fakultetit, qërë s'ka për më shumë. Ali Osmanin për shofë pak ma i ri se unë. Pas, Ali Osmanin paskon me plakë se unë a i zmike? Ri. Kështu pra, ju dhënë me më kuptu drejt. Unë e kam një kërkes të ju. Ju dhënë me më kuptu mu shumë drejt. Ju nuk guzoni me qenë një loj i gjemoti. Të cilin loj do t'ja spjegoj shka asha i loj i shka ju zguzoni me qenë. Ju zgudzoni me qenë asë i gjemoti që përmenejt nudhën e Allahot për ditë u duri me u pa me muë. Po gjë mirë gjë që nga ka dhejma, që sot sa, o që shkabë. Ju zgudzoni me qenë kështu. Po ju një herë për gjithmonë. Një herë për gjithmonë. Edhe në esër një shosh me përfitu. Mas në esër një shosh me përfitu. Mas në esër një shosh me përfitu. Që ne të bëhemi shumë. Edhe ata të gjamia të dokë njëse jemi. Në gjami të dokë njëse jemi. Në gjami të duke njëse jemi. Se gjamia po vunë për neve. Gjamia a shumëtu, gjamia të tonë janë shumëtu për të rritë. Pa nga Marion ka thonë në sirë të bishëbab, jam ndihmu me rinim, rinia më kanë qitë, salamet. Edhe me i hek ato dishimet, gjithmonë ato dishimet me i hek, mos mututë,
se dikush po i thot babës që rëbe saj gjali jote ka kapli u pkesin. E shka është bo për gjali jem, tha, e ka helmu mëlle e kupi. Ose, a helmu me atë mëlle e kupin. Tur që i thojnë atë zeher ledis. A helmu. Po nejte me mëlle e kupin u helmove. Kështu prav, ta ndigjom prav, interesant. Kjo do me thonë, te qesh, veç të qesh më skepi uj, shtu e ka emnin. Veç të qesh më skepi uj, e më dëgjom një pra, kur s'ka pi uj të qesh më, ku ka pi, a thu? Kur s'ka pi uj të qesh më, ka pi në vi. Po dhe, po të hoxha, si t'ishe elmu të hoxha? Pastaj, ku si e elmu mo? Ku është e vendi që mo si e elmu? Të hoxha e elmu, e në ato qërat vendi, shka më i shërua? Pra vesh në qesh me skepi uj, e ku kepi, pra si më spish qesh me në vi kepi uj. Ju dashur shumë te për të unë, shumë dashur, unë kam të rinia një respekt shumë shumë të veçan. Mbi të veçan të ato që janë në përshkollat mes në anëma fakultetet. Në Slupçan, vesh në katunin tërë, unë kam marrë në letën, me punu në katun kështu si hosh dhe me letra, po i thojmë na, me letra. Se për ndryshe, motivak i krim shërbimet pa zyrtaritete. Në Slupçan, është e pa duksh me një sen që imi të e bo, Allahu ndihmoj, e ajo dolin shesh se imi të e bo, Allahu ndihmoj. Edhe sot e ma dite pa njëfshme të njërzit. Nuk po lavdromi me këta, po kemi drejta mu krenu. I vetëmi fshat në këtë teren është që i ka 70 gjemë me fakultete për 10 vit. 70 gjemë me fakultete për 10 vit në Slupçan, pisë kemi ardhë. Pra, unë s'po thom kur gjon, po thom, atë që unë deshta ta bajnë atë fshat, po funksionon. Elhamdulillah. Po funksionon, elhamdulillah. 70 gjemë me fakultete. 3 shpi, 3 vlazën, 3 shpi, 8. 8 gjemë me fakultete. Tëri gjë kanë qenë me një sofër pa do. 8 gjemë me fakultete të bitisme. 2 mjek, 2 profesora, 4. Edhe 2 inxhiniera, 6. Edhe 2 profesora për QTSN, 8. 3 vlazën, 8 gjemë me fakulteta, po është vetëm Slupçana. E kam fjallën, po funksionon 70 gjemë me fakulteta. Është një kuadër që të regon për përmirësim të shpejt. Këtu e kam fjallën, së të shbukë shu dishka, po për një përmirësim të shpejt. A këto gjemë që parë dhe të në thash, këtë diu shka për i thujnë ato vetë, selefia, atë e këta, këto, a dini shka kanë bënë të gjemë? Disa, po i nëshmojmë na këtë, a dini shka kanë bënë? Mbi 150 gjemë, vetëm në Shkup kanë arritë me i qitë për i fakultetit jashtë. Tu i bindë ato, tu i bindë ato se këto diplomat janë bidatës, janë konë në pengamerit. Diploma inxhinierit e doktorit e ati e këti, këto janë bidate këto, së duhur këto. Shka për duhet diploma? A ka me të vetë Allah u ditin e kiametit dhe në të nevorit për diplomën? Këto s'kanë qenë konë, është me rëndësi me ditë. Në dëgjëm një mirë, është me rëndësi me ditë. Është e vërtet, është me rëndësi me ditë. Me dituri pa diploma është më mirë se me pas një diplomë pa dituri. Është realitet. Po, është më mirë me pas një diplomë me dituri. Kjo është më mirë. Na kjo është rruga jo. A banë kështu me pyet një send? Qaj gjalli që e krem shkollën fillore në katun të vetë, ka i shkëllqishëm. Shkojnë në gjimnaz, u bëjnë shkëllqishëm. Shkojnë në fakultet, u bëjnë shkëllqishëm. Edhe ai po shpëdon në Frankfurt me u bëni magjistar apo një doktor. Ato në Frankfurt a gje, a thojnë, bere të hinë këto të universiteti jo në Frankfurt apo në Kjell, apo në Cambridge, edhe thojnë ato, ani, ti në Cambridge vazhdoj studimet post-diplomike, banu magjistar apo doktori shkencave, se na e njofmi ato selefit që kanë thonë shkup a gje me vene, kanë shka po du diplomajt pa diplom hinë, se ato selefit e patër me vene. A thojnë ato kështu a gje? Për që ketë na du në diplomat neve? Pse selefit s'po thojnë pra kështu? Në kohën e pejgamberit s'ka pas trafsigër, gjithja vetë lavërrimës me durr thallma. Sa atëherë mos i ngjit me trafsigër se në kohën e pejgamberit s'ka pas trafsigër. Urdhnoni pra, ti bisedojmë gjëra të çiri drejt. Nuk na duhet neve një kokë mbi qaf, e cila na mëson shtëpinë edhe ullët e ima. Sa ata e kanë edhe magarin qaf, ata e kanë edhe kalin qaf, ata e kanë edhe zojt edhe dallandishja që i vjen prej skejt dunjos në çerdhën e vet që kalon vet. Atë krijën, këte kanë sa për më shkuar me ardh. Po neve po na duhen njerëz me koka të mëdha. Neve përna du njërës që këtë popullin ton e ngritin në pjadestalin shkencor ma të lartë
edhe e barazojnë me popoj qer bile, edhe e ngritin mbi popoj qer, ama me gjith islamin barabar. Islamin, në të rast islamin me ngrit, feja në Allahut me ngrit, po dojmë inxhiniera në mazgji, po dojmë doktora gjamigji, që hinë gjamija dhe dalin me regull, po dojmë mjek musliman, po dojmë shërues musliman, po dojmë mësus musliman, po dojmë profesora musliman, po dojmë, kështu na po dojmë, këtë rrugë po dojmë, nuk po dojmë njës shkollum, unë e di se formule a ujë ta është hadi, o, në të vene hoxha të më kalzojnë sa ka formulën ujë. Allah, Allah. Po na kështu. E kështu kemi jetu, pra, kështu jemi shkollun të kalumën. Ti doktorie, kështu jemi shkollun të kalumën. Ti doktorie me marrej, shka kime vetë ishëm me gjaminën për bashkët. Pse me pelejon ti vetën qaq poshtë me ra. A i ma shumë i shkollumi, ati ma të voglit i shkollumi, kështu i ka bo këshilla. Shka kime ti të përbashkët me gjaminën, mara. Shka kiti me hoxën përbashkët. Shka kime fel, kush e ka pavra Allahun, mara. E kush ka arve për jasë e dy njojë me të kalzu të kërar ti që jasë e maton po të pëtëshin e po të veçin e grobë gjeneme, grobë gjenetiko e dione. Kush ka arve të kalzu? Si dësë këtë dushë qëmë. Këto kanë gjenë, këse ka qenë komunistë? Shkrat zi e ma zi. Ta shtë qëmë, kaloj, qëmë, kaloj. Kaloj, ka dalë dili. Ki dili që ka dalë i joni, ashtë na du të shfridzojmë këta. E dhe ato palavrat e culve të cilës kanë qenë ta fakultetet e vetë me kri, me arë 153, diku 153, 4 gjemë, kanë arrit me nëzirë për fakulteteve në Macedoni, të ju thonë se bidatar kjo diploma, sa konë kone për nga mërët? A ka qenë semaforin kone për nga mërët? Koqë, ndalu, sari, pregaditu, jeshil, timoja. Kështu ma ka qenë kone për nga mërët? A ka pas në kone për nga mërët kanalizim? Kanalizime, qiteti poshtë, a ka pas me dinja kanalizim kone për nga merit? Ska pas kanalizim. A ka pas në kone për nga merit aeroporte? E pa në regull të më falni pra, këto gjem që i thojnë minzirë, këto gjem prej shkollave se diplomat janë bidat, këto gjem pra a një Jordan, a në Kairo, a në Medina, a në Kumanova, në Shkupka janë, unë se di pse ullëtojnë me aeroplan këto? Pse shkojnë këto në kom? Pse ullëtojnë me aeroplan? Kone për nga merit, ska pas as aeroport, as aeroplan? Se u thonë, përse i shfridzojnë me njetët e kësa i kohë, e tash a i folin disa fjallë të asa i kohë atëherë. E di shka s'gudzon me ndru në islam nuk gudzon me ndru anë e ibadeteve dhe anë e besimit, këto disende nuk ndrojnë në islam, këto janë paluhaqme, s'ka mi diskutu mo, anë e besimit edhe anë e ibadetit. Do të thotë, ka këmbla kemi mu falë gjithmonë jemi falë, abdesin e kemi morë krajnë e gjatë majsparit që majtin për zdit, gjithmonë ka me mërë qështu. Në haqë kemi me shku në qabë dhe kemi me da në Arafat. Në qatë venë, s'ka me ndru Arafatit. Kam pas një vla, Rahmetullahi Ali Kavdi. Aja, dini që ka ma tha ju gjem njerë mua, tha. E, behosh, tha, ishte gjallë në atë kohë, tha, mundon, tha, një pytje moti. Tha, kur të po jeti, unë, tha, s'pom të e këtë me pyt. Kur po jam vetë, që tu, tha, ku më rriqetë? Amen. Arafatit, tha, mu paskon në Norvegji me pas da zotit, tha. Qish dilshin ve Niram njerëzit këtë në borë? Niram, pa tesha, sa shmoti, tha, po mendojnë, me paskon të këto venet e ftof të bindit, që është ti përshemën këtë vakt, natën Arafatit një metre bora. Ha gjitë këtë një rama, co lak. Sa shohë, vla vijan, po Allah u be, ma i ke farë s'ka Putin atë herë. Mo be, no, po ka në konë po lajë. Kështu për islami, nuk kanë shgips be islami, dhe. Nuk kanë be islami gips, nuk kanë fejajon beton. Fejajona pëlhure, bukur, e dashur, e mundafshit e bukur, pëlhure, bukur. Në fejën tonë frinë era misk, nuk frinë në islam era shtangë, era gips, shtangë, po të thomë kështu edhe më luj mose marove. Sa është kështu? Pra, na do të falmi gjithmonë ka qabja, kjo nuk do të lohatët kur më u bo qëra ka. Na do të shkojmë në hajë në Arafat, kjo nuk do të ndodhë që të rëkun. Na do të ajapë me zeqatën dje gjimës qinë për gjithmonë më do të ajapë me aqë. Ama, na do të ndërtojmë sende, na neve na duen diplomat e zhvillimit. Këto diplomat që zhvillohemi me to, pa qëtër këto me ndjekë, se këto janë mo pjesë e jetës në këtë kohë, ashtë tërpi madhë mu qurë një gjallë në emë në diturijës e dhëtë islamit, me thonë, këto diplomat që teve kjo janë bidat këto, zë duhen këto. Shkap, do me thonë, po do me nalonë pa inxinjera? Po do me nalonë pa shkolla? A po do me nalonë qërtë me hecë mbi neve, sukur shka hecë pula mbi vojë? Qështu, sukur shka po hecët? Qështu po do me nalonë, në emë në kuj? Kush javë ka dhonë juve këtë përgjithsi? Kush javë la juve këta këto drejta duhet me ju morë tive njërës me folë? Me pas mundësi?
Neve, na duhen gjem të shkollës. Neve, na duhen gjem të shkollës musliman. Pra urdhënoni në gjimnaza që ku jeni. Hapni sit mirë mbi mësimin. A gjen ekonomi ku jeni. Hapni sit mirë mbi mësimin, se islami është ekonomi. Allahun Kurani Kerim ka zbrit një varg të ajeteve mbi ekonomin. Ai tha, kulu wa shrabu wa la tusrifu innehu la yuhibbu al-musrifin. Allahu ka thon hani, edhe pini, mos derdhni tepër, se ato që derdhin tepër ne nuk i dojmë. Innal mubadhirin kanu ikhwan ash-shayatin. Ato që e teprojnë derdhin e tepërt, ato janë vllaznit e drejtit, vllaznit e shejtanit që janë. Kjo çka është? Ekonomia çka është për që të sen përverse një dinar fitot 3 dinar fito, njërin kurse, qetrin ha, edhe qetrin rrit. Çka është ekonomia përveç se kështu diçka? Prej 3 dinarve njërin ha me ta, njërin e rrit, qetrin e kursen. Çka është ekonomia përveç se këtij sendi? Nëse dikush është në ekonomi dhe thotë, jo, valla, unë pe profesorit tem të ekonomisë se kam dëgjuar definicionin e ekonomisë diçka 4 sen për kësaj çka e tha hoxha. Ti e ke dëgjuar 4 sen, po ndoshta s'ka ditë profesorët ku më janë nis. Unë po tregoj ku fillon ajo. E pash dihere din matematik sa bojnë dihere di? Kush janë në matematik? Kush? Dihere di sa bojnë? Dihere di? 4 apo? Në ekonomi sa bojnë? 5, 50, 500, s'prish pun iqë? Dihere di në ekonomi 500 bojnë, pa problem iqë? E mirë, sa bojnë dihere di në politik? Ja. Sa të në te këtë ti me thonë? Qarë? Në politik, djarët, di. Në kërmi për mujtë në më 50, pa problemi që. Unë shkojnë në Dubai, blej 100 metre kumash, 500 mark, vinë 650.000. Që sa bojnë pro 100 metre kumash, ka 50 dolara, gje bojnë 500 dolar këtu. Kështu është në ekonomi, s'ka problem. Në politik, bojnë djarët, di, sa të kishe qefti me thonë qaqë. Që politik. E sidomos politikën e këtive, jaranave. Pra ju, gjemë. Kush është në ekonomi? Kap në para të lëndët e juve mirë. Po kap në fort. Kush është në gjimnaz? Kap në para të lëndët e juve fort. Në çdo shkollë që jeni, me përjashtim, t'ju lutem, janë disa shkenca që ne kemi haram me mësu. Janë disa shkenca që ne kemi haram me mësu. Ato shkenca që i kemi në haram me mësu janë shkenca mbi skulpturat, edhe ato putat që ndërtohen me si, ato statujet ato, i kemi haram me mësu ato. Let, dikun. Edhe shkenca mbi sehrin. Magjien, e kemi haram me mësu. Qera shkenca ju lutëm. Ju lutëm. 4 orë minimum të shpia mësim mas shkollës. Ju lutëm. Nëse dëni ju, nëse dëni poplin e ju. Se ash parim i paluhatshëm nëse sa rini me shkelin këtë dras. E me u shëndru vetën në njerës që e dëni poplin e ju. Ju kur s'kini me mujtë me mësu në shkollë. Kush e don veten ai se mëson te shkolla, kush do për veten, unë të shkoj në shkollë, ti marr notat e mira, kur ta bën diplomën kam hin punë, ta kem në mëmar muin. Kja është Nikulic e traktorit me drasa bërllok. Çike njëri. Ja më çisni bërllok. Ta bëjmë kështu, duhet me bëj një sen tjetër. Popullin ton ta dojmë, duhet ta dojmë popullin ton. E unë kur e du popullin tim, pra, kur e du popullin tim, ata që ka baj? Për atë popull, në ati populli jave vetën shërbim. Ati populli jave vetën shërbim. E kur e di unë që jave vetën shërbim, a i shërbimi janë prej mua shumë lip që ka du të bebota është, pra. 6 orë të shkolla, minimum 4 orë të shpia, maksimum 10 të shpia, angazhim 10. Unë për javëmësoj ju e gjemve një regullë që shkeni me mësu për më bo djetarë. Se si të mësoni ju për me kalun klasë, për ju të regoj një sen gjemë. Si të mësoni për me kalun klasë, a dini kush jeni, veç me kalun klasën. Jeni që kaqë matë mirë se ato në rrugë shka janë. Se ti ki kalu, a i s'ka kalu, kur gjonë që të rëzën s'ka ishë. Të më tonë ti ki mërë disha njëshë. E disa në dalimi me zdisht dhe njëshit. Me zdisht dhe njëshit dalimi ash, 1 miliard edhe di. E ta shfar zgjedhje në botë mujtësh me kri me këtë, unë i kam një miliard ti i këtë di. Shfar zgjedhje kri në ti në botë me këtë, a hapë dyqan me këta? Unë i kam një miliard, si jam konë shkollë, ti i konë shkollë, ki kalu, ki morë dishtë, 2 miliard i këtë. Ajde ta shpra, sa ke shku ma largë për mund që ti unë 1 miliard i kam ti di? Ka që je, pra, si të mësë shveç me kalu, që ki je? Për ati shka s'ka shku në shkollë kur? Po duesh me mësu me u botë djetarë.
unë po të mësoj çka duhet të bëj për me u bë dietar. Ka një definicion, unë që sot s'kam shkum së këtun që jam kësha shkrujt, ka një definicion të bukur, ama shumë i shkurt, për më bëhet dietar, ka një definicion. Shumë i shkurt, shumë i bukur. S'ka shkum së, dëgjom një mirë pra, së shkurt, unë i kam të shkurta. Unë mësoj, kër mësoj në qërt, edhe unë mësoj, kër flej në qërt. Edhe në atë rast bëhem dietar. Si keni blok në... Nuk kejtë mësoni, në jam të mësua të tëre. Mëska mund të një sen. Apo? Qire unë edhe kur mësoj? E qka u bëhem të ashtë pra? Ku anë të dyrija që du në altë? A në altë apo, shkallë zëmë? Atare ka në bëhë kejtë dietar. Atare ka në bëhë kejtë dietar. Së pa me të kur kush pa ditë, pra, mas jam kam ka. Këtu në altë, që ka që a lëta? Se ato kam su 5 minuta, ati 5. Për qaf? A thamë në kërë mësojnë, kejtë mësoj edhe unë, apo? Unë mësoj kërë mësojnë qërët, a i mësoj 5 minuta, unë e 5, se mësurë ato mësojnë unë. Ato një orë, unë një orë. Po kërë fletën ato? 23 orë. Ato kërë fletën ato qërët, qka bona unë? Qëtu, qëtu në që këta mas qësaj notës, janë dietarët. Qëtu poshtë janë dietarët. Unë mësoj kërë mësoj në qërët. Qërët kërë flenë shka bajnë une? Që kjo nalë qëtu, unë mësoj kërë mësoj në qërët. Edhe flenë kërë flenë qërët. Kjo kështu e ka kuptimin kjo nalë. Si mësë kemi ka poshtë punë hiq, është mësoj kur të mësoj në qerët, flej kur të flej në qerët, luj kur luj në qerët, ta shti më mentalisht nëse të mpitë mu, ku jemi na, nalë të poshtë, na ku jemi shti? As nalë cimi. Unë ju tregoj ku jemi. Unë ju tregoj, se nësimi as nalë. Të në të shpikon nalë, kam mirë dish. Jo, do me thonë shtatë që, ha? Jo, a di ku jemi na? Mere mikrofonin, dilë në rrugë nesër me nxes, edhe pytë meren sa orë ke letëzu pranë. Meren, kusht kaluje? Shka delë? E patë ku jemi? Këtu jemi na, këtu jemi na, ne jemi mrapa. E tashti, ham jemi këtu edhe po bisedojmë, tashti, se e kemi pru punë në regull, apo, filan kemi le kupi se në regull, ashtë në regull, se i kemi kri këtë qera punë, i kemi bidati aja, njeni, thot, sa në regull, ajme le kupi, a dipë sa në regull, pantëllët gata, dhe për me qenë regull, du të mi pas pantëllët për mikocin e komës, edhe plus asaj, kam une argumente, trasha që me le kupi sa në regull, hajta shumë, a ki pasa me krenë vogële ka, që du të me pas, të riktu kur të qatare, a, të ma, a kështu, kështu, kështu kemi pru punë nga? Jo, gjem të dashur. Ju lutëm edhe një herë dhe po e kryune, se s'kemi kohë shumë, unë u lodha. Ju lutëm edhe një herë. Për lapsi, edhe për fletore dhe për mësimi me u kapë. Juve i do këtë largë. Juve i do këtë largë. Po kushan klasë parë në gjimnaz, mas 4 viteve ka kry gjimnazin. A janë shumë shkurt. Kushan është klasë parë në fakultet mas 4 viteve, e ka kri fakultetin, ka dalë një gjalli formuar, po ju lutem këtu poshtë, me këta të mirë një shumë, me këta të mirë një shumë, minimum 4 orë, edhe maksimum 10 në dite. E po, s'ka dituri, s'ka dituri një orë lezim, s'ka, o vlazni, a kene ndëgjun këtë botë, se njeni ishë bo djetarë të i lezu gazetat? Kur s'ka ndodhë kjo? E gazeta një sate do. Më nxes, që është gazeta në cullit? Shko me bema? Fakti! Vërca. Po, i nërën, bes pa pas kur gjonë. Flakën! Pa pas kur gjonë. Aje ishë qitë faktin këtë në krah, njoni, njeni kohën këtu, njeni flakën këtu. Edhe po baj një umër.
Tha, a ju bani misafirve sa i gji kur të vinë? Tha, unë tha, a baj qarë sa i gjenë, tha që i qimetin me fakt e javkalli. Dhe me të mutlak javkalli, me të vërtetat. Tha, na jo, valla, tha, na jashtim flakën bile. Njoni tha, unë tha, ja kalli misafiri qimetin me ko. Në të tri gazetat djekme. A? Unë ja kalli me ko. Dhe me thonjë më njëherë. Kështu pra, gazeta një kohë do gjem. Gazeta do kurse shkenca se do një sahat. Gazeta do një orë. Shkenca nuk e do një orë. Shkenca si ditë, si njef di orë mësim dite. Shkenca njef tavolin. Shkenca njef me ardhë me të ngrej njerëzit për tesha, me të qitë për jashta. Shkenca këto njerëzit njef, me ardhë me të përtesha të shpijes, me të qitë për jashta. Shkenca i njef njerëzit që ato harrojnë sa abonat, vesh kur qohet me dalë në borë, kur ta këshira elektrikat e kalëm, a ka hinë drejka ati. Këto njerëzit njef shkenca. Na, neve për në mungojnë këto trupa. Neve për në mungojnë këto trupa. Edhe për fund për elusë Allahun që nga ki mes, nga ki mes sante të këtu, të jetë një numër i cili do të kapët mu për këtë lojë të mësimit, mu për këtë lojë të mësimit, me kusht mos lejoni vetës me dalë në rrugë, edhe mas kësive fjalëve kështu, që i për i thamë nemën e Allahut me dalë në rrugë, e me takurë njëri me thonë, ku i në shkollë? Inxhinjer. A me kalë zëmë kështu, shka të duhet e, shka ka pja sajtë. Ka pas kone për nga meri diplomave, marë, e stil, këtu me mua, shkurtoj pantonë. E ta shti për i lusë, për i sanë të ja këndej, mësë ndodhe prapë të, apë e mu të akua, apë e që këtë punë me diskutu, apë e të bara, apë e të para, apë e nuk kanë zëngjiri vili spiti, i dul, në ja vili. I dul a kësa salë zëngjiri vili spiti në hotle, edhe hotle të pojze, a i basi me lejnë, poshë nuk e pas të vizin qiri plak ishte a i. Tha asaj, ku i për mlejnë? Se zinëgjiri vili spitin kur dalet, të pojze, shumë për mlejnë, shapo. Hasan, tha, ku i të shku? Tha, ka baci me lejmë shtjeshe, ku jam të shku, drejtë të në qalia dvora, vili. Se shtjeshe, ku jam të shku. Na, përdojmë nivel popullor në qalia dvorave, e pse qërë dalin për qalijave, në të hinë qalia? Pse kështu? Se neve po na këshilloj njerëz çka ëmbëlsin thelbin atë thelbin e lejthijes diturijes se kanë shiju mrenda hala. Unë thonë të shka spjegova këto nuk ka dituri dhe në qëtër harë kur rrimi inshallah ju si të kini që e fërgjo po dojmë pak ilë po dojmë pak dituri unë thonë të nuk kjo si shë dituri sante. Këto ishin duk shila këto ishte një takim i të cilin takim zote e do Allahu e do në dhe e pranon për juve. Edhe nëse bereqet në këtë natë ishtë dikush, bereqet ju ishin këtë natë, këtë neje në sonde, ju ishin bereqet. Inshallah takohemi prapë, tashti për javlom për një kohë shkurt, jo gatë shumë me pyce, jam lodhë shumë, në tashti më kësaj ajo, mu e këtu ajo zvizrë, sa që shka jam lodhë. Këtë që do shka i fitova pushim për djavë, shku në që shka shkur më njërë, se jam lodhë shumë, të stepër, jam lodhë shumë. Edhe një laftë për e kalzoj kështoj, jo, kështu. Në skala këtu. E kemi një gjallë të shpijen Alja Sajak pa emni, ishë pas drejën shpijen. Edhe shkon në paj me frinjë të aganuri. Masi tu i frinjë aj, kje e pas ka pyt, kje Alja Sajak, tha aganuri, a ndikon kjo në atë kuptimin, a mdihmon, edhi? A ndikon kjo e frinjë me që unë të bona më mirë, a ndikon kjo? A e kishë kuptu se a bandam kjo? Për pyt kje a bandam, a ndikon negativ, që pun frinjë. Tha ka nërëja, ndikon kjo, ta, jo me bjo, ta, shë ka me ndiku, ta, këtë një. Ja, për ta, së ndikon, ta, shë ka me ndiku. Për ta, pëse ka marrë me frimë, pra. Na, e lusim Allahun, isha Allah, ndikon kjo. Të mbali, pra, nëse ka t'i kush me pitë një senë, rëndë një pitë. Ska, na, unë nuk jam ashtu mos mëran kontakt unë. Unë jam ashtu, unë flas. Nuk na intereson se ka njerëz edhe pa pantolle po jashtë për të kokë. Ajo ashtu më fal, nuk janë punë ashtu. Kush na këshillon drejt edhe kush na këshillon drejt. Kush na këshillon drejt edhe kush nuk na këshillon drejt. Kto është?
problemi, se njerëzit për sova këtë shmos po ecin. Apo kupton ajo? Kush na këshillon drejt edhe kush nuk na këshillon drejt? Kush na don mirë edhe kush na don të mirën? Kush na udhëzon mirë edhe kush nuk na udhëzon? Kto është? Na gjithmonë kemi sëmim kush na mëson neve, kush na edukon, kush na predikon, kush na sqegon neve, mirë edhe kush nuk na sqegon mirë. Kto është puna? Qështu kur ta shifni filoni, mos kontaktoni me këta. Ndoshta unë nesër, hop, meni që asi gjani baj mua bëndë rukë. Hoxha, neve na tha mos mu nalë verë, ka në nalë me njonë. Kjo, na nalë mi me... Aj, na me stojqen, por nalë mi nullë. Me milivojen. Na, sa shmeransi na me ka nalë mi nullë, me ka së nalë mi. Absolut, po a shmeransi. Principët e Kurani Kerimit të dhe sunetit, që zbatojmë, sa ma afar që shdojnë zoti dhe që shash aji i pajtushëm me ta. Të njifmit. Qashtu, të njifmit, shifmit. Dhe sa përshenja të kja mejtë, kjo për dëgjallin. Kam dëgjallin shkurë që kërë mësit qka. Dëgjalli është njeri. Po, dëgjalli është njeri. Prej shenjave, prej para shenjave që do ndodhë dita gjikimit, edhe kjo bot do të merë fund, është mua ti në mes. Me fjallë qera, pak para ditës ki fundit, të kësaj bote, është njeri të cilit Allahu do të jep disa mundësi. Është me një sinjë. Disa mundësi që do t'ja jap Allahu, ai do të thotë për shembull me Rashi do të bjen, me të vërtet do të bjen. E do t'ju drejtohet njerëzve, a qenë këm unë pra, ai që. Edhe jo besimtarët e mirë. Të doptit do të thojnë, do ta besojnë, ato të vërtetit nuk do ta besojnë, Allahu do ta sjell këta pra për më undaj vërtetit prej pa vërtetit. Si shenjë që kjo botë më po merr fund. Kjo është dëxhalli. Po, për nga merion ka thonë me një hadis, në gjëvë një mirë, ka thonë kablet dëgjelit, dëgjela. Para dëgjallit madh janë do të voglit. Kështu ka thonë. Para dëgjallit madh, që ti ishka e spjegovone, ka thonë janë do të voglit. Kush janë do të voglit? Ka thonë një kulune dunja bit din. Ka thonë e ha në dunjon me fe. Shka banaj? Aj frin, të disin mark me midhon, që në ushësh, dëgjall. Dëgjallë, dishin mark me të frinjë, dishin mark me midhon, me të frinjë më shnush. Ka një kanal i Kiprit, krishter, për thirje në krishterizëm, është një preft arab, kanal, më njën arabe, kanal 24 orë, satelitor, për me thirë në krishterizëm, në Kipër është i vumë, me qëllim është i vumë, Kipër, bota islamë nga. Mere vesh sot një dëgjallë për të voglive ati, një preft arab, qka po spjegon ati, mere vesh qka po thot, diri ku gjem. Këto pektizive sendeve du të bëmbrojt na. Tha, kështu po i motivon ato njërët e ty u folë se Allah i Rab, Isa, Gjalli Allahit, Isa, Hasha, Gjalli Allahit, Isa, Gjalli Allahit, ndihmon, mere vesh, që po ju ba njërët dhe tha, vetëm menu, tha, ta shti dorën ti në televizor, pinsop, tha, dhe me majt ati, mundët baba me të shëru pis mujës. Ja, kështu. Kja dhe gjalki. Për jorë ka thonë, para këtide, para dhe gjallit malë, janë dhe të vogli. E Allah i narujt për këtive të voglive, edhe pastaj narujt prej ati të malë. Kure ka spjegu për nga merion si do tjetë, në gore për nga merit me dine, ka pas qenë një njeri. Qashtu që spjegoj ke për nga merit këtë dhe gjallin, pa pas qenë një njeri, ka kujtuar së du meri se parat po folë, tha, të shona qkoj ta presë. Tha për nga merit, i një kun huve fe ene, kështu ka thonë. Si tjetë qaj, ja o mërë, fa, unë jam gjallë, ta ti më spraj kur gjallë. Do me thoni ka kalzu se kam me atë njërin, kja në qeter, kja ma vonë këtë gjallë që pëspjegurin. Ta si tjetë aj, ta ti që po me ndonë, ta si jam të folë për atë. Ta si tjetë aj, ta unë jam gjallë, ta ti s'ki punë. Po më së besoni, ju se do pleqë të tomë ka një lafë nga të gëveti, kur ta shofin buldozherat, këto bagerat e mëdhej, thonë, e, dhe gjallë, he bje, sa është fjalla për bagerë këto. Nuk flitët për. Thonë, që ki dhe gjallë e ki, kur ka ardhë kombojnë seftë në këto fushët e tona, kur e kanë patë të korë dhe që dhe gjallë, kështu kanë thonë. I ka 40 vetë, rafsh, kombojnë kur ka korë, 30 vetë i ka kombojnë kur ka korë, në 63-ën. Sa vetë janë bojnë 63-ën? 59, 63, sa vetë janë, 40, ha? E para herë kur ka korë komboj, këtu pleshtetoni ka thonë që ki kanë ajtë dëgjallë e gjallarë që e kanë spjegu. E spjegoj njoni hala pa arë komboj, tha jam konë zemur, tha kam suk, i ka të një tonë, ka gjëbëqiri, ka vdekra më të loj halit. E spjegoj se komboj kur të korë nuk korë si na, a i korë 6 metre gjanë,
5 metre dhe shti grunin thes kashtë në duj. Shtu tha. Dhe kam pa mesin Beograd, në kursi jam konë, tha më. Ai, vëllai i vet i modi tha, a pe bari kësë muna. Shtu ka qenë. Tërin 60, kështu kemi qenë në tërin 60. Shtemi pak ma mirë, një santin në karolo që ma porë, se që ja kemi pasat. Ha, urnë. Gjënëm zgëzën me e si që fara, si ka shumë. Munges të ujtë e mumë. Në mungesën e ujtë e mumë. Të i mumë i mirë të ujra 3 herë tokës. Edhe, që bënë? I bimë firës, sigur kërë morim abdes. A papi i bimë tokës me dorën e shmajtë, të bojmë krajnë e shmajtë, me gjahtën, me dorën e gjahtë, krajnë e shmajtë edhe kryet të i mumë. Pra, s'kemi drejta me dalë gjënëm asë një herë në rrugë. Allah ka kriju tokën të pastër edhe ne jemi duhet të kalojmë mbi ta të pastër. Ska shans, ska mundësi. Po ndryshe i takojmë dikujt që tërkuj pastaj. Kur mos i lejoni vetës asnjëherë? Kur mos i lejoni vetës asnjëherë? Jo në formën e mitologjisë. Mitologjisë islame se me hezgjën unë vratërenja. Ash mitologjia jo, ash khurafë arabisht i thojtë. Po në besim, në Londën e besimit, se ne muslimanët nuk hecmi mbi tokë përveç se të pastër. Isha në Kosovë e patë një ratë vdekje. E kur e dorosëm atë personin, kur e të një të gjyshë që me thonë pojgja me të satelit e kur e të një gjyshë lakë prej vëllohet të mamon. A këtu, më të manu, kur ta kërën të aftimin, e kërën të kërën të mes, në prezencë. Po, me prezencë. Da. Më një fshat, apër kam një kërëtet. Në kërëtet, po. Kam dhe morina? Po. Qysh pak më lartë. Po zërë për malë, se e një zërë. Deri Frek edhe në këto visë dhe tona, ka qenë Talkanin e ka në kënu, mas i ka shku Gjemoti. Deri Frek, deri para 30 viteve. Se unë kur thëmë Deri Frek para 30 viteve, ju thori, po s'ka në kënë Frek, është për dhëtë. Për mua, Frek. Ai që i ka 20 vetë, thotë ku me ditë kur janë konë kjo para 30 viteve. E kështu që deri Frek, këto vendet e tona, mas janë nërgu Gjemoti, o gjallarë të kanë knu, Talkanin ati të vdekë, me të veç vetë bile. Prej kohës me dresës Atullah Hoxhës në Shkup, e këndej, talebët e ati e kanë stërvit në këtë popull, që Talkanin duhet me knu në prezencë. Edhe këto kanë pas drejta, jo ato, këto kanë pas drejta, sepse Talkanin knohet me ndëgju të gjallë, me përjetu i vdekurit. Me përjetu i vdekurit e përjeton drejt ata. Se pejgamberin ka thonë i vdekurit nin më mirë se ju përmi tokë. Kështu ka thonë pejgamberin. Ai nin më mirë se ju përmi tokë. La anhum la yurdun al-jawab, ka thonë nuk përgjigjen ato. E ka thonë pra i gjalli merr mësim, të mfalni. I gjalli merr mësim, ai e përjeton. Për kat bëu Talkani, ka thonë rrini pra dhe ju. Ktu ndëgjoni këta. Se me radh apo ai sot ti ne, se të bëhet një mësim. Kështu. Kanë pas të drejtë ato që i kanë thonë më vonë se duhet të jenë këtë prezent kur këndohet Talkani. E më në fund, hiç mos mungu Talkani nuk prish punë fare. Se ajo është një send që ka pejgamberi ose ka bëu kur. Talkan duhet më iknu ta njeriu pak pa vdekje. Ki është Talkan, jo ai te vona. Edhe mos më kënduaj kur çon zbo, domethënë. Ai që ka vdekë sjet në oksan. Po si ta këtë pas jetën e zezë në bitok, ki nuk i ndimon ki për mi tokë, nuk ja regulon punë. Dhe gjom një mirë, Talkani nuk ja regulon punë muslimonit nëse se ka pas jetën e regulumë me islamin të tanë jetën. A di një shka është Talkani, nëse jetën se ke pas të regulume, a di shka të disësh? Ashtë sëkur me ta quni letër, ati kur ke qenë për mi tokë, s'ki dit me lezupis gjallë. Sat një mërë. Njeni që ka dit me lezu kër akon gjallë, mas i ka vdekja kemi afru një letër posta ta ka qu. Qka banë qaj me qatë letrën? Kur se ka pas jetën me islamin të regullu më Talkani për atë njeri kështu ashtë pra. Një letër për një njeri që analfabet s'ka dit me lezu kur. Një mesaj për atë që s'nin, mesaj për shurë. Njoni s'nin heq, une i kalzoj ati diçka. Se temperatura sot akon plus 10. Kështu është puna. Pra duhet të jetë rjeta me islam e regulluar, që pastaj Talkani të jetë i pëlqishëm edhe ajtë funksionon. A ka më kritikush apo përshkuet?
Urna? Lidhe me disa buti që përshkaktohen me sutrën. Po disa njerëz që sutrën vejnë edhe në gjëmis, po disa dhe bile para qabës. Pa ta si rasti. Po ja përzen që jabja ullën ati ju? E, kërta me se rukët të rëmën se në ndosë si vetë. Gjëmi di kush vejnë, shka para vete, shka të rëmën. Sutra? Sutra është në fëkë një gjë e cila vejnët para vete i kur të falësh në hapsin. Se pejgamberiun tha, lau ja'lam al-marru ma 'alayhi la waqafa 40. Thon me dit ai që po kalon para atij që janë tu fal ka pas me prit 40. Kështu tha pejgamberiun. Un jam tu fal, edhe tash ti je ti po don me kalu këtu. Shumë njerëz e dinë te na se un kam zarar që po fal na pse më kaloi ai. Jo, un nuk kam kur një dëm që kalove ti. Po ti ke dëm që po kalon. E tha, me dit ki që po kalon shka ashtu bo, jo këti shka ati bo të falë, për veti shka ati bo, tha, ka pas me prit 40 këtu, kanë thonu lemot, 40 vjetë ka pas me nejt ati, të rit falët ki, veç më sta kaluje, për veti a i qëfar domi ati bo, jo ati që ati u falë. E tash kanë thonë, a ka kjo zgjidhje? Ka zgjidhje. Kanë thonë, e vem një send para vendit ku jemi të u falë na para veti, e ka emrin sotra. Shqip është sotrë mbules, me ta mbuluhe mund, s'ka më nësi sa është e vogël. Që këtë gotën e nëjë këto, edhe jam të u falu në këto, ta shtë i sita nëjë në këta të ki drejta rahat, rahat me ka përcija të parim. Për këta nëjët kjo, rahat, rahat ki drejta me kalu. Kësa i thonjë sutra, ka thonë për nga marionë, nësatë të sëram, kur të falni, më se nërën drejtë këto këta. Drejtë kësarë këto, për të mangjarë pa këto. Qështu, mangjarë. Dhe po e nëjë e drejtë këto, ka thonë e merë karakterin, ndështë druna zotë, se kësa i e të i boti një ibadet. Apo, më knena pak, shtu, jo drejt balit, më knena pak, edhe ta pastani të kaloj njerëzit. Ama, runa, zot, në gjamimi janë njës minu ato, gjigjimat e qajt. Ashtë dopsie gjemve shka si din sendet. Ashtë dopsie gjemve shka si din sendet. E di shka të thotë, të bistik fort. Traktorin me kalën më ruqaj. Pun pa pun, kutura, kutura sendash ajo. Gjamia është sotre vet. Gjamia është sotre vet. Aje ka murra të kol mu kol. Prej këtë botët ndami kur t'hi mrena vetëm për këtë pun. Ajo vet është sotra. Mrenda hin, ku t'jet lirë falu. Une për ju tham haptas, si ta shif një dini njëri kësi pun të bon gjami, hish më si foli. Asoj të eshë, shkaj ka nu një shkelem në kubet gjamiës në zatet e agje, thuj shko falë më le kupin, ajmë ka thonë. Kështu thuj, kështu thuj, kështu thuj, unë për e prishi ketë qështu, a ti më le kupin ka thonë me ta bëhë unë i ti qështu, a ma gjeshko, që adresa kua. Kështu është puna me këta. A në hapsin, është mirë në fush, për shembol, kër falësh, në skenjë të rrugës, e skenjë mu falë, në rrugë falësh, në hapsin, në ardi shka, e në një sen pritet me ka përcidi kushat i pari, në një sen, falu, kështu avun, për e në diplomë. Hajde në shalë, hajde. Hajde në shalë, hajde. A ka dukush me pëtë dinë sërë? Urë në? Dijqinia këta ka majtë. Dijqinia? Jo, di vakte dijqinies janë, një namaz dijqinies. Pa, një namaz. Jo, di vakte. Përshka ka majtë? Një një hadis është fjalla kur janë vaktët e namazit. Kur janë vakti dijqinies, në hadisin që transmiton e ba njëfja, kanë thonën, ka thonë se vakti i qinijës, është ka thonë për nga mera, ishtë atësërën vakti i qinijës, kërë të bëhët hija diherë sa ti, kurse hadisin që transmiton Shafiu, është kërë të bëhët i qinija njëherë sa ti. Hija, kërë të bëhët njëherë sa ti, hija jote. Ose hija është do gjans, ja. Ta shtë unë kam këtu një gotë, ka një hije këtu. Hija gotës. Kërë të bëhët kjo, edhe njëherë sa kjo. Të më thonë, unë rështrinjë këta kështu, sa gota sa hija, te imam i Shafia vakti i qinijes në qatëherë. Te imam i Banifja kur të bëhë diherë kjo me e gotë, edhe njëherë me e gotë se kjo, hinë vakti i qinijes. Po ki drejt me falen të drejken, ta me drejka. Sotë në durës gjeve? Me falen, ma si ti një qinijes, drejken me falen. Jo, kaza për kaza s'ka vakti se këtu. Jo, kaza. Po si ti një qinijes, mo kaza, ame. Çdo vakt, mas ati vakti janë shkaza. Çdo vakt në mozi, mas vakti qetra janë shkaza.
Nëse je prej njerëzve që nuk këmet asnjë farë se njerëzit për kanamozi doan di pjesë. Njerëz pjesë të thonë ali tertib, kurse qetrës të thonë gar tertib, gar tertib. Ato njerëz që janë tertib, që s'kan lënë vakt pa falë jetën e vet me rasht, ato e falin gjininë përpara ato në drekën përpara ato në gjininë. A nëse të kanë kalu më shumë se 5 vakte, i ki vakte të shpërndarme për ka e falja, atëherë falat namazin e vaktit një herë të natë qetrë. والحمد لله رب العالمين. هذا من وين ما تمر ما من عمر.